Produkti brendshëm bruto në tremujorën e dytë të vitit 2018 vlerësohet me rritje me 4.32% krahasuar me tremujorën e dytë të vitit 2017. Kontributin kryesor në këtë rritje e dhanë degët industria, energjia dhe uji me 2.37%, ku energjia ka dhënë ndikimin kryesor me 1.76%. Gjithashtu, kontribut në rritje ka dhënë dhe grupi në degëve tregti, transport, akomodim dhe shërbim ushqimor, grupi aktiviteteve tregti, transport, akomodim dhe shërbim ushqimor, i cili lidhet dhe me turizmin, u rrit me 5.71%. Brenda grupit, rritet më lartë të ka pasur nën grupi aktivitetet dhe shërbimi ushqimar, i cili u rrit me 21.4%. Konsumi final i popullatës, i cili përbën peshën kryesore të shpenzimeve në ekonomi, u rrit me 3.35%. Konsumi final i qeverisë shfaqi rënje me 3.43%.